Përshëndetje dashur miq, sot do ju tregoj një mënyrë se si të fitoni lek. Nuk bëhet fjalë për shuma katastrofike, por ama diçka në fund fare mund ta nxirrni. Është një aplikacion, një faqe interneti e cila quhet Questia, e cila përmbush sondazhe që mund të jenë 1, 2 ose 3 në muaj, të cilat ju vinë me një email dhe në momentin që ju plotësoni sondazhet ju e fitoni pikë. Në momentin që arrini kuotën e pikëve, atëherë juve fitoni një kupon për blerje në disa nga marketet më të njohura në Shqipëri, nuk do t'i bëj reklam. Kjo nuk është një video sponsorizet, por është një gjë që unë e kam provuar personalisht edhe ka funksionuar, edhe pse jo, t'ja u sugjeroj dhe juve. Nëse ju intereson, do ju lej linkun në description, do më thënë në përshkrimin e videos, dhe provojeni. Fundja fundit, nuk është se do harxhoni shumë kohë, se një sondazh mund të vëmë diku te 2-3 minuta, kështu që nuk është një humbje e madhe, dhe në fund pastaj merrni kuponin. Kur të arrini kuotën e pikëve, merrni kuponin edhe bëni blerjet tuaja. Ju përshëndes, nëse video ju ka pëlqyer bëni like edhe bëni subscribe, sepse jam duke parë edhe variante të tjera për të fituar lek. Diçka më shumë në fund të muajit nuk është keq. Ciao.